Të ndërruar televizionistë, ju përshëndesim me Palatin e Sportit, qytetit Prizrenit, pikërisht në natën finale të Kupës së Mishërit. Një aktivitet i përvitshëm, i shumë i rëndësishëm i boksit kosovar, por edhe më gjerë. 11 shtete pjesëmarrëse janë sonte në Palatin e Sportit të Prizrenit për të ndjerë fituesit e kësaj feste. Megjithatë, siç e shohim, këtu është një festë vërtet, por të mësuar më tepër. Çfarë po ndodh me këtë organizim? Kam këtu kolegun e Radio Televizionit Kosovë, zotin Kani Kosumi. Zotin Kosumi, shohim që duhet një festë sonte në Prizren. Po është një festë vërtet pas ndeshjeve gjysmëfinale që u zhvilluan në Prishtinë, ku vërtet bati një boksit cilësor morën pjesë përfaqësues nga 10 shtete të Evropës. Më në fund, Federata e Boksit e Kosovës ka vendosë që finalën e si vjetme ta organizoj pikrisht këtu në ku jemi në Palatin e Sporteve se za eksorojnë në Prizren. Tash momentalisht është dashur që në orën 17 fillojnë takimet, mirë po ka ndodhë diçka një vënese presidentit Aibas Vu, i cili të dhvi pak sa me vënese dhe pritet që meqet të fillojnë diku në rrëthorës 18-18-30 minuta, e më pastaj do të apresin. Është para par një program i begat kulturës babit, do të pritet presidenti e elitës botërore të boksit, Vu, i cili ka nderuar Federatën e Boksit të Kosovës, se cila kohë më parë është pranuar në këtë asociacion. Pikërisht bën përshtypje edhe prania presidentit Federatës botërore të boksit. Kjo është beson një arritje për sportin kosovar. Natyrisht, kjo është njërin nga, mund të themi, njerëzit më eminent sportit botëror, të cilët kanë nderin adhurues të boksit këtu ta presin dhe besoj se do të kalojnë çaste të këndshme. Është një person i cili ka ndikim të madh në boksin botëror. Faleminderit zoti Kusumi. Ju urojmë edhe juve mirë se ardhe këtu në Prizren dhe të kënaqni me ndeshjet finale. Faleminderit. Ishim pra me kolegun tim Gani Kusumi në këtë pra fillimi të ndeshjeve finale të Kupës Adem Mishari. Shpresojmë të kemi emocionin në ballafacimin e 5 boksierëve të kombëtare shqiptare, por edhe atyre kosovarëve përballë kundërshtarëve të tyre. Zoti Bukojoci, një organizim perfekt duket sonte edhe në Prizren. Çfarë është ky aktivitet për Kosovën? Kjo është aktiviteti më i madh cili organizohet në Kosovë, kushtuar komandantit tonë legjendar Adem Jashari, dhe ky është i 14-ti me radhë, ashtu që neve edhe në ka bo rutinë shumë shpejt, pasi që kemi fatin shtetet në përgjigje në ftesat tona, shumë shpejt po organizohemi dhe po ja arrim që ti bushim palestrat me shikues se ka boks shumë cilësor dhe kvalitativ. Ndërkohë bën përshtypje edhe prania e presidentit Federatës Botërore të Boksit. Duket një arritje për boksin kosovar. Patjetër se prania e presidentit Aibas zotit Kivu është një respekt ndaj turneut që i organizohet për det komandantit Adem Jashari, është një respekt ndaj Federatës të Boksit Kosovës, por edhe është një respekt ndaj Kosovës, por edhe ndaj gjithë shqiptarisë, për arsye se kjo është hera e parë që presidenti Tivu shkon një gjarje drejt presidentit sportive, një garë, një turne për ta vizitu. Me që është në njimin prak të cilë vjetore të pavarësisë, do tjetë kjo natë finale një feste dhe një fitore e shqiptarëve? Po, kjo, kjo turne dhe është për festat e natorit, ashtu që edhe një qirvjetori pavarësis në përket, se është në kodër të festave në natorit, e kemi nërë patronajin e Kryeministrit Kosovës Zotit Hashim Kaqi dhe Qeverisë Kosovës, i mbështetur nga Ministria e Sportit, dhe pasi që kemi asim mbështetje të fuqishme, ne po jemi taft për të organizu një garë këti nivelli ku 12 shtete marrin pjesë. Me që është fest, do të fitojnë në boksierët kosovarë dhe shqiptarë? Po, faktikisht, sonte janë shqiptarët kundër këtyre tjerëve, ta shofim se si qysh do dahemi, me gjithat duhet teksu se kombëtarja e Bullgarisë është jashtëzakonisht e përgatitur, e cila qysh që 2 vjetë jënë duke i përgatitur, këta jënë të gjithë kandidat për 2016 për lojrat olimpike,
ashtu që edhe kur dihet se me 2014 në Sofi organizohet kampionati botror, atëherë këta boksier edhe si rikoqir duar të marrin sa më shumë medalje. Andrej, çka po thënë? Sot dhe në këtë moment nuk mund të shmangum pa i falënderuar të gjitha përfaqësuesit të shteteve të ndryshme që së disa vite me radhë po nderojnë këtë manifestim dhe me dashamirësi me i falënderuar të gjithë sportistët dhe bokserët të cilët po marrin mundin të tregojnë aftësitë dhe shkatësitë të tyre në ring. Edhe një herë duke i falënderuar të gjithë juve, të gjithë ata që cilët organizuan ngjarjet e tillë, urojmë dhe shpresojmë që ky 100 vjetor le të shërbejë me ne, që të ketë më shumë dashuri, që të ketë më shumë zotësi dhe me afër njëri tjetrit dhe një rrugëtimi më të mirë për të ndëruar të kalurën tonë, por për të jam shpresë edhe së armës. Të nderuar televizikues, ju përshëndesim siç kemi thënë nga Pallati i Sportit i qytetit të Prizrenit në Kosovë. Teksa zhvillohen ndeshjet e natës finale të Kupës Adem Jeshari. Edicioni 14 i kësaj veprim të ri e shumë të rëndësishme të boksit kosovar është një turne ndërkombëtar me pjesëmarrjen e 11 shteteve në këtë edicion të sy vjetëm. Por siç kemi thënë, gjëja më e rëndësishme këtij aktivi sigurisht është pjesëmarrja e presidentit të Federatës Botërore të Boksit, tajvanezit Qing Kuo Vu, i cili pritet të mbrej pas pak qasësh në palatin e sportit të qytetit prezident ku po zhvillohen ndeshjet finale. Në ring sa po është ngjitur boksieri kombëtare shqiptare Taulan Zajmi, i cili do të diskutojë finalen e peshës 52 kg ndaj boksierit bullgar Stefan Ivanov. Ndeshjet gjysmë finale janë zhvilluar ditën e djeshme në Prishtinë dhe sot pra finalet zhvillohen në palatin e sportit të qytetit të Prizrenit. Ka qenë një zgjedhje e kësaj federate, Federatës Kosovës për të dhënë më tepër masivizim kësaj kupe për ta zhvilluar aty në dy qytete të ndryshme dhe bëhet gati të filloj pra finalja e peshës 52 kg ndërmjet Taulan Zajmit të Shqipërisë dhe Stefan Ivanov të Bullgarisë. Në këndin e kuq është boksieri bullgar Karan Gongu. Ka filluar ndeshja pra në këndin e kuq është boksieri bullgar Stefan Ivanov dhe në këndin blu i veshur i gjithë me blu është boksieri kombëtar shqiptar Taulan Zajmi, boksieri i ekipit Dardania të kryeqytetit. Do të jetë një tepër një ballafaqim i kombëtarit shqiptar me kombëtarin bullgar, e cili është kombëtaria më e mirë e këtij aktiviteti. Ka ardhme e plot me kontinentin e saj me 9 boksier. Në kohë që Shqipëria është përfaqësuar në këtë aktivitet me 6 boksier, 5 prej tyre janë sot në finale. Është eliminuar vetëm boksieri i Vllaznisë Kristian Shitani në ndeshjet e djeshme. Një ndeshje shumë të fortë ndaj një boksieri nga Çekia i cili siç merret vesh ka qenë edhe pjesëmarrës në Olimpiadën e fundit të zhvilluar në Londër pak muaj më parë. Dhe rezultati i asaj ndeshje ka qenë 3-2 për boksierin nga Çekia. Në gjatë të shohim finalet e sotme. Finalisti i parë shqiptar është Taulan Zajmi. Siç thamë është i gjithë me i veshur blu. Ndërkohë që kundërshtari i tij bullgar është i veshur me të kuqe. Siç thamë, ekipi bullgar është ekipi më mirë i këtij aktiviteti. Megjithatë, do të jenë finalet e ditës së sotme që do të përcaktojnë gjithçka se cili ekip do të nxjerrë më tepër kampion e peshat respektive. Jemi në raundin e parë të finales së peshës 52 kg, duket më ngacmues boksieri bullgar kërkon të marrë her pas here iniciativën Ivanov. Por Zajmi blohet mirë dhe kërkon të reagoj herë pas herë për ta gjetur të papërgatitur kundërshtarin e tij. Siç ka ndodhur në këtë moment. Megjithatë ende duket që dy boksierë studiojnë njëri tjetrin. Sigurisht që
tifozët e shumë që janë të pranishëm në palatin e sportit dhe qytetit të Prizrenit. Janë me boksierin shqiptar, Zajmi. Ky është një aktivitet që është organizuar në mënyrë perfekte nga Federata Kosovare e boksit, si shtam vetë prania e presidentit të Federatës Botërore të boksit, zotit Qing Kuovu, tregon për seriozitetin e këti aktiviteti. Federata Kosovës ka 3 muaj që është pranuar si antare me drejtat plota e kësaj federate Karan Gongu. Karan Gongu ka përfunduar raundi i parë i ndeshjes nërmjet të Stefan Ivanov të Bulgarisë dhe Taulan Zajmit të kombëtarës shqiptare. Gjyqtarët e përzgjedhur nga organizatorët për këtë ndeshje finale janë Latif Demolli, kryesor nga Kosova, Rustem Konjuhi, po nga Kosova, Nesho Mostrov nga Bulgaria, Baftiar Abazaj nga Shqipëria, Fatmir Hoxha nga Kosova, Agim Shala nga Kosova, Agim Tahir nga Kosova, Rasim Rustem nga Kosova. Ndërkohë që delegati Federatës Botërore të Boksit, i pra i AIBA, siç njihet ndryshe kjo federatë, është polaku Andrzej Filipek dhe kosovari Suleman Voca. Moderatori i këtij aktiviteti është gazetari Radio Televizionit të Kosovës Artan Muhaxhiri. Bën gati, ka nisur raundi i dytë. Ndeshja zhvillohet me sistemi i zakonshëm të boksit amator me 3 raunde. Si që thamë, raundi i parë ka qenë pak më mirë për boksierin bulgar që kishte më tepër iniciativë, ndërkohë që Zajmi më tepër mbrohet dhe kërkon të gjej momentet të caktuar të zbuluar kundërshtarin e tij. Reagon Zajmi, por është bulgari Ivanov që ka goditur me djathtin. Sërish godet Ivanov. Ja dhe një kundër përgjigje e Zajmit. Zajmi është kampion i Shqipërisë për vitin 2012. Ka goditur sakt Ivanov. Me siguri do të jetë pikë. Vlerësimi bëhet nga 5 gjyqtarët që janë të vendosur në tavolinat anësh ringut. Jale Zajmi, kërkon Zajmi të shmë të reagoj. Mbrohet mjaft mirë bulgari Ivanov. Zajmi është i veshur pra me kostum blu, nërkohë që Ivanov është me të kuqe. Ky është raundi i dytë i kësaj ndeshje finalit të peshës 52 kg. Ndërmjet të Taulan Zajmit dhe Stefan Ivanov. Si shtam janë 5 boksier shqiptar pjesëmarrës në këto finale. Përveç Taulan Zajmit janë edhe Regjildo Zeneli, boksier i flamurtarit, dhe 3 boksier dhe vlaznis, Asmer Bilali, Kristian Dema dhe Nelson Hysa. Ndërkohë që do të kemi edhe disa boksier të përfaqësuese të Kosovës që kanë fituar të drejtën për të dalë në finale e këtij aktiviteti të rëndësishëm, siç është Liridon Zeci në peshën 60 kg, Burim Hasani në peshën 64 kg, Gazmend Gashi në peshën 64 kg, dhe Flamur Elezaj në peshën 91 kg. Ky është raundi i dytë. Kërkon të rikuperoj pik, por Karen Gongu mbyllët edhe raundi i dytë i parafundit. Zajmi më afrohet në këndin blu të ringu, aty ku janë 2 trajnerët e ekipit kombëtar shqiptar, Zez Gjoni dhe Gëzim Zeneli, të cilë pra drejtojnë ekipin ton kombëtar të boksit.
në këtë aktivitet të rëndësishëm. Ndërkohë që pjesëmarrës në këtë aktivitet janë edhe drejtuesit më të lartë të Federatës Shqiptare të Boksit, presidenti i saj zoti Gjergj Leqeza dhe sekretari i përgjithshëm Edmond Kabashi. Madje duhet thënë që organizatorët kanë nderuar me një diplomë të veçantë presidentin e Federatës Shqiptare të Boksit zotin Gjergj Leqeza në ceremoninë e organizuar përpara fillimit të një ndeshjeve finale. Bëhet gati të nisë raundi i tretë, raundi i fundit i kësaj ndeshje finale të peshës 52 kg. Në mesë Stefan Ivanov, ka nisur raundi i tretë. Ivanov me të kuqe dhe Taulan Zajmi me veshur me kokorë dhe fanel blu. E nisë në sulmë, boksieri bulgar, por është mbyllur mjaft mirë Zajmi, ma dje kërkuar të reagoj. Ka goditur Zajmi, është mbështetur nga tifozët e pranishëm. Me gjithë dhe këshilohet nga gjithëtar ringut. Ka marrë një goditje në mjekër boksieri i ynë. Duke qenë që janë përballje shumë të vështira, shumë të forta, ndaj boksierve bulgar. Trajneri Zevzioni përpara fillimit të këtyre ndeshjeve finale është të shprehur se me dy medalje të arta sigurisht duhet të jenë kënaqur për vetë nivelin e kundërshtarëve. Pra do të jenë 5 përballje Shqipëri-Bullgari në këtë natë finale të edicionit të 14 të Kupës Adem Jashari që zhvillohet në Kosovë. Jemi në finalin e parë. A është më mirë boksieri bulgar, e ka vënë në vështirësi boksierin ton, e gjatë ka reaguar Zajmi. Duke që boksieri bulgar është dhe më pranë fitores, bokson shumë letë, duke një formë të shumë të mirë, si fizika ashtu dhe teknike, kundërshtari i Zajmit. Me siguri që ai duhet jetë fituesi, por të presi mbarimin e raundit të tretë. Zajmi vetë të mbrohet. Kërkon tashmë Zajmi të reagoj, por e ka të vështirë. Forma e kundërshtarit të tij është shumë e mirë, ka të vështirë Zajmi të reagoj. Me gjatë të shpresojmë deri në fund. Ka rënë gongu dhe boksieri bulgar duket që e ndjen veten fitues. Me gjatë të presim vendimin e gjyqtarisë. Si shtam janë 5 gjyqtarë të cilët do të vlerësojnë edhe ndeshjen e zhvilluar për të dhënë pastaj mendimin e tyre në lidhje me fituesin e kësaj peshe. Zajmi përshëndetjet edhe me trajnerin kundërshtar, por edhe me kundërshtarin e tij në ring, Stefan Ivanov. Do të shohim edhe vlerësimet. Të paktën nga ajo çfarë është parë, duhet të jetë një fitore e pastër e boksierit të rezultatin e pastër 5-0 ka fituar Stefan Ivanov i Bullgarisë ndaj Taulan Zajmit të Shqipërisë. U duk qartë edhe nga dueli në të tre raunde që boksieri bulgar kishte një formë shumë më të mirë se sa Zajmi dhe përdoi ka merituar fitore në këndeshje
Jo me kote dhe gjyqtari jetë kanë dhënë vlerësimin 5-0. Në këtë mënyrë kanë nisur me humbje. Në ata finale, por të shpresojmë që 4 ndeshje të tjera të boksierët kombëtare shqiptare të na dhurojnë në ndeshje më të mira se sa kjo e Zajmit.